Paracitja disa propozimeve për ndryshime në kodin penal ka zitur reagimet të shumëta në opinionin publik. Burime nga Ministrija Drejcis konfirmojnë pra BC se këto propozime nuk janë ende pjesë një drafti final, i cili nuk është përfunduar. Por ndërka i gjvetën propozime këtyre ndryshimeve ka ngritur diskutimin bëj profesionalizmin e ekspertëve ligjor. Më i diskutuar i prej tyre në një për, tjyre, neni për bigamin, që në propozimin filestar të ti ka tendensën të ngatëroj ligjin me moralin. Ky propozimi bërë publik ka madhë një trajt tjetër. Propozuesit pretendonin që përveç personave që kanë më shumë si një martes në të, një të njëtën ko, të shtrinit të njëti veprim penal edhe për bashkjetuesit me më shumë si një partner në të njëtën njët njët ko, njët njët njët. a bëtë së njësë mëson se tashmë grubi punës ka shkuar në një tjetër variant, duke hequr termin bashkjetes dhe synon të dënoj vetë martesat ligjore në të njëtën njët. ko. Ekspertës si arruan se kynen synon të godas fenomenin dy martesave brënda dhe jashtë Shqipëris. Pjesë e paketës e propozime në kodin e ripenal, është dhe rritje e kufirit të moshës lejuar, për kryerën e mardënjëve seksuale. Në kodin aktual, raporti seksual me persona nën 14 vjeqë dënohet penalisht, ndërsa ndryshimet e reja së nëndrite me 2 vite të praku të gësa e moshe, duke e atë në 16 vjeqë. Puna për ndryshimet e kodin penal ka njësu 3 vite më parë dhe ende nuk ka një draf final nga Ministria e Drecist për të bërë më pas pjesë konsultimeve publike.